sot inshallah tara do të ndalim tek emri më i madh i Zotit, normalisht që Ismullah el Azam, emri më i madh, emri më madhështor i Allahu xhelel xhelalu, që konsiderohet edhe emri bazë i Zotit, Allah. Ky do të jetë emri inshallah tara me cilin ne do të ndalemi sot për ta analizuar, pastaj për të parë se çfarë refleksionesh mund të kemi ne si besimtar, dhe si duhet të reflektojmë ne në jetën e kësaj bote nëpërmjet këtij emri të Zotit xhelel xhelalu. Tham që është emri bazë i emrave të Zotit. Pra përmendet Allahu, pastaj përmenden emrat e tjerë të Allahu xhelel xhelalu. Është emri i përveçëm, emër me të cilin nuk quhet askush, dhe se ka pretenduar askush, dhe nuk e meriton askush përveç Zotit vetëm absolut, Allahu xhelel xhelaluhu. Emri i cili është vështirë të përkthehet dhe zakonisht tregohet i papërkthyer, sikur zemrat, mendjet e njerëzve, kudo që janë në botë, e thithin këtë emër dhe bëjnë pjesë të jetës tyre, pa pas nevojë për ne përkthim kush e di se çfarë. Pra vetë ky emër, Allah, mënyra se si thuhet, mënyra se si shqiptohet, mënyra se si njeriu e trajton në lutjet e tij dhe në duat e tij, e bën besimtarin dihet mirë, madje ka pas për atyre njerëzve që nuk kanë lidhje me fenë e Zotit fare, që u kanë pas dhënë smurve të tyre emrin Allah, flitet për psikolog holandez, cili një psikolog holandez i cili smurve ti i jepte për përsëritur emrin Allah me mirë herë në ditë. Thjesht thuj Allah, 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 Allah. Kur e kanë pyetur disa prej muslimanëve, ka thënë pse? Ka thënë në bazë të studimeve të mia kam parë se është përdorimi i këtij emri ose fraza, i ka thënë faktikisht, e bën njëri që të shkarkojë të gjitha energjitë negative të akumuluara në trupin e tij dhe në mendjen e tij. Emri i Zotit Allah, ka thënë Zoti xhelel xhelalu në Kur'an, "Wa lillahi asmaul husna." Allahu ka emra të bukur. Allahu ka emra të bukur.